Ndërkohë të panjohur për policinë e Kosovës, mbesin disa persona që kanë kryer një rast të vjedhjes në një prej pikave të postës Kosovës. Nga aty ato kanë vjedhur një shumë të konsiderueshme të parave, përderisa rastin po hetan pikrisht policia. Kjo deri cila ishte mbyllur të djelen të hanën u gjete thyër. Objekti i KRU Prishtina në fush Kosovu dëmtuan nga disa hajdut të cilët sake kishin postën e Kosovës e cila operon të brenda kësaj zyre. Kjo tavolinë e postës e cila ndodhet brenda objektit të njësis rajonale të ujësilësit dhe e cila përdoren nga zyrtar të postës, ishte grabitur gjatë mëngjesit të sëhanës nga disa persona të panjohur ku ata kishin vjedhur një kasafort e cila ndodhet brenda kësaj tavoline. Rastin në policie kishte raportuar një nga zyrtarët e postës së Kosovës. Nga organet të rendit bëjmë dije se brenda kasafortës kishte 850 euro pulla postare dhe mbushje të telefonav. Ankuesi i moshkull kosovar, zyrtari postës së Kosovës, ka raportuar se persona të panjohur me forcë kanë depërtuar në brendinë e objektit dhe kanë vjedhur një kasafort në të cilën kishte rreth 850 euro, pulla postare, 5 vula postare të pagesave dhe disa mbushje të telefonave në vlerë 300 apo 400 euro. Rasti vazhdon të hetohet. E si shkon ky rast në aspektin ligjor dhe se dënimi të dyshuarve mund të arrijë deri në 7 vite burgim, tregon avokati Fitim Klinaku. Pra në këtë rast, ekziston dyshimi bazuar mirë se të njëjtit kanë kryer veprën penale vjedhje e rënd nga neni 315 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Vepër kjo e dënuar me gjobë dhe me burgim prej 3 deri në 7 vite burgim. Gjesandet të cila ndodheshin brenda kësaj tavoline si pas zyrtarve të postës do të shpallën të pavleshme në mënyrë që grabitësit të mos kenë mundësin t'i përdorin.